Por, tani vim tek një pjesë jo pak e rëndësishme spektaklit ton. Tek rubrika emocion. Të gjithë thonë, bo, hajë fillon emocionet. Jo, emocionet, nuk janë tuajat. Emocionet duhet jenë pa tjetër të personajit që vjen. Po, këtu kanë ardhur loj personajish. Këtu vjen dhe e vërtet është një pod për të ngritur, për të fluturuar. Fluturuar, jo me krare. Me avion se me krare, tre katë lartë po ngjite, kërë në njërë tjetër ti, kërë në, mirë shumë. Atëre, pyetja është kush është, nga vjen, pse vjen, çfarë problemi ka, po kësa radhe kemë preferuar ta kemi nga fusha politikës. Ha? Është era e parë që vjen këtu në Portokalli për kënaqësinë tuaj dhe tonën, kryetarja e Kuvendit të Shqipërisë, zonja Josefina Topalli. Jo, pse merr këtë ti? Këtë të tjera. Oh, unë baçe, e ti në baçe. Oh, unë baçe, e ti në baçe. Oh, jarga. E mirë, shumë bukur. Për Shkodrane, unë tentova, po edhe orkestra duke që është me origjinë nga Shkodra dhe e bëri shumë bukur. Shumë bukur. Atëre, mi se erdhe zonja Topalli, si se shikone dhe salën e kemi të ndërtuar si parlament. Këtë është një grup parlamentar, këtë e grupi tjetër parlamentar, këta të mesit meri për qatë dua, shumë të ajtë. Mi se erdhe. Atëre, mund të vazhdojnë me përshëndetjen tuaj. Zoja dhe zotëri, mirë mrama. Una njëm shumë e nërume që mund të bizetojmë me ju në lidhje me miratimin e programit qeveris të zotit Sali Berish. Më falë, Berisha, mos ga bojmë. Berish, më të marsha. Zoti Sali Berish është një politikan pozitiv, i garantu dhe i vlerësu për vendin. U menoj që ai është një kryeministër, kretë ndryshe, në i cilës unë nuk du me ja përmenu në emrin. Mos ja përmenu, mos ja përmenu, s'ka përmenu, mos ja përmenu. Qeverisja e keqë e socializve që e kam bo qorap venin, bani që... Qorap. Bani që procesi zjedhor të upi. Procesi. Një ndër arsyt që fitoria ishte e garantu për na. Qeverisja... E kësë, ogon, mërta marsha. Më falë, po. Më shumë për të thënë më shqipë, pa. O, procesi zjedhor i tre kurikut. Kurikut. E kurikut, mërta marsha. Kurikut. Kurikut. Jo, për në një, po, e marin njëzit për tre furikun, furikun. Që një procesi zjedhor, pra, i tre kurikut, që një proces i nërshëm dhe i vlerësum nga nërkomtarët, edhe veçanërisht nga organizata Seven Children. Children. Organizata Seven Children, që monitoroj procesi zjedhor, vërtetoj mas miri aksoma që thotë se gjdo popull ka qeverin që meriton. Dhe u menoj se shqiptarët në meritojshin na. Partia Demokratike dhe qeveria e zotit Sali Berish... Berisha. Sali Berish, marë se ma nëziva tjetë. Sa bukre e thotë, Berish. Sali Berish janë, kanë marë si shamullë Republikan Qeke. Qeke? Qeke, mërta marësha. Qeke, mërta marësha, Qeke. Qeke. O, zotit gonë. Po, jo. Unë e di që është koha për në rishim, por unë nuk më në me më shumë. Atëre, bëjë atë qënë, bëjë o që bëjë ta marë. Mërta marë. Ndryshoje. Zotri, unë mendoj që zotë Sali Berish është një politikan pozitiv. Nuk është 97, a është një njëri, njëri që ju e keni votu, që e keni vlerësu, që e keni ba kryeminister. E qëllë, pëllat. Shë kërë vërtojnë të një? Jo, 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 në regull, në regull. Atërë, unë e du me unalu në një thanje të një intelektuali shkodran, Qelo Picari. O, shkodran, Qelo Picari. I cili ka thanë që druri ka dalë prej gjenetikun. Je kryetare dhe shtrije mund, jo ngrije. Falem dërës. E une jam kujdes me siguru sa më shumë dru. Bukër shumë, do më dhe, do kemi dru si vjetë në fjallë, e? Pa tjetër, më të mërshë. Drita veç druve do kemi, pa tjetër. Pa tjetër. Drasim për drut njerë, pas taj, s'ka. Bukër, po. Më menoj me organizu një koncert
ku do të kënojnë 44 këngëtarët matinor, 44 se mand zivat jetë. 44 këngëtarët më të njohur si Aleksandër Gjoka. Aleksandër Gjoka. Aleksandër, Aleksandër Gjoka, Gjini Portokallis, Gjenje Fix Fares, edhe veçanërisht Qëllieta, cilës ju uroj sukses. Me isë edhe Jennifer Lopez të kështë e bërta mamë. Falemderit, falemderit. Falemderit dhe juve, falemderit. Faleminderit, mund të uroj suksese, sepse vërtet je zonja e parë në Shqipëri që në një post kaq të lartë kryetare parlamentit. Faleminderit që ishe në Portokalli. Urojmë që t'jeni përsëri. Faleminderit. Faleminderit, faleminderit. Atëre publicitet.